Gjykata kushtetuese pranoi padinë e Partisë Demokratike për ligjin e tatimit mbi të ardhurat, që prek profesionet e lira, e teksa pritet shqyrtimi i çështjes dhe vendimarrjes mbi këtë ligj që hyri në fuqi nga data 1 janari këtij viti, të vetëpunësuarit kanë nisur ta kuptojnë efektin real të ndikimit mbi ta, tani që nis zbatimi i tij. Ne nuk na kanë ardhur të llogaritura mbi në 15%, sa është masa të paktën për mua që nuk e kaloi 80% që fashën. Më ka ardhur i llogaritur përsëri me 23%. Për vitin 2024, po tatohem një shumë parash, të cilën unë mund ta kem aktualisht mundësi për ta paguar, por nuk është garantuar që unë atë fitim do ta kryej brenda vitit 2024, pasi unë jam tatuar me një normë bazuar në vitin 2023. Pas njoftimit të drejtorisë së tatimeve për pagesën e kosteve të tatim fitimit, avokat audituës kontabilist, punojës IT e të tjerë, kanë ngritur shqetësimet e tyre në një dëgjes të zhvilluar me grupet e interesit në kuvent nga deputetja demokrate Jorita Tabaku. Llogaritja e kosteve mbi fitimet e një viti më parë, sipas të vetëpunësuarve, është penalizimi kryesor që ligji mbi tatimin mbi të ardhurat po ju sjell. Në formulën që llogarit kostet, thotë kostet prill dhjetor llogariten tatim fitimi i paguar në vitin paraardhës. Kujdes, tatim fitimi i paguar, jo fitimi me normën në ajër. Tatim fitimi i paguar. Pjesëtim për 12 del kësti mujor prill dhjetor. Tatim fitimi i paguar në vitin paraardhës është 0. 0. Pjesëtim për 12 bëni vetë llogarinë. Është tatim i ri për këtë kategorie. Duhet të llogaritet në bazë të parashikimit që un kam, dhe jo në bazë të diçka që un kam bërë përpara. Kështu që si pasoj, kjo llogaritja në bazë të vitit kaluar bie drejt për drejt ndesh me NEN 155. Sipas zonjës Tabaku, që kur u mësua qëllimi i qeverisë për të futur në skemën e tatimit dhe profesionet e lira, mira biznese nisën të mbyllin aktivitetin. Nga komunikimi që ne kemi pasur zyrtarisht me qendrën kombëtare të biznesit, të paktën në 6 muajt e fundit, që nga njoftimi i zbatimit ligjit, kemi 11.000 biznese të vogla që lidhen me këtë kategori, të cilët janë deklaruar të mbyllur. Sipas Tabakut, kjo çështje nuk po merr parasysh interesat e popullit, por më tepër vjen në synim të kushtetutës. Në këtë drejtim, deri më datën 1 maj do dërgohen në gjykatën kushtetuese të gjitha kundërshtimet dhe argumentat e grupeve të interesit. Ky i Partisë Demokratike nuk është i vetmi ankim i bërë në kushtetuese për ligjin e tatimit të profesionave të lira.